Çmimi i lartë i energjisë elektrike është një nga shkaqet kryesore se përse shoqëritë e ujësielljes kanalizimeve nuk arrin të paguajnë dot faturat në kohë. Kryetari i entit rregullator të ujit Ndriçim Shani tha në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese se aktualisht borxhi arrin në 138 milion euro, por që ende nuk ka një plan zgjidhje konkrete për situatën. Borxhi ndaj qeshit në rang republike për gjithë qytetin e ujësielljes kanalizimeve është rreth 70 milion euro. Edhe ja 70 milion tjera euro janë kamat vonesa, sepse kjo është një shumë progresive. Akoma nuk kemi një informacion të saktë se në stad është diskutuar zgjidhja për këtë punë. Pjesa e energjisë elektrike zënë deri 55% të kostos. Të studiu i qikë ndihet edhe me pjesën e përballueshmërisë, sepse nuk mund ta ngrim në shifër atmosferë me njëherë gjithë tarifat ujësies kanalizime, në mënyrë që ti përgjigjemi kësaj kërkese. Nga ana tjetër, Shani sqaroi se pavarësisht këtij borxhi, momentalisht nuk po diskutohet për rritje të tarifës së ujit për të shlyer borxhet ndaj OSHE-s. Shoqëria e ujësies kanalizime të Tiranës operon me mbi 100% të qimbulon kostet e operimit mbrojtjes. Dhe nuk dim deri tani që të kemi një sinjal që ato janë duke përgatitur në aplikim për rritje tarife. Po ashtu Shani foli edhe për objektivat, ku në fokus do të jetë furnizimi i Tiranës 24 orë me ujë të pishëm. Tirana furnizohet me ujë 24 orë, gati në 70%. Kryeministri ka thënë, ju dini fare mirë, punti ishte treshit, që Tirana do ketë 24 orë me ujë. Unë nosha e pak më shumë optimist, nosha edhe pak më përpara. Nga ana tjetër, nga RU kërkua në komision që të shqyrtohet edhe një zgjidhje për familje që trajtohen me ndime ekonomike dhe që e kanë të pamundur të paguajnë faturën e ujit. Në rang kombëtar janë 10% e familjeve që nuk e paguajnë këtë tarifë dhe kërkohet të merren masa për kompensimin e shoqërive të ujësielljes kanalizimeve për këto të ardhura që nuk arkëtohen.